Po ashtu kemi pas një incident tashmë ka qarkulluar edhe video kur njëri nga përfaqësuesit e kishës serbe ortodokse dhe pjesëtarët e listës serbe bashkë me zotin Petković ishin diku në një kishë ku aty pati edhe sulme verbale të kogjat ashpra karshi zotit Petković, zotit Vučić, po ashtu edhe vet përfaqësuesit kishës e përfaqësuesit listës serbe. Pra janë njerëz kryesisht të 2-3 personave të cilë tashtë jemë na njën, paka shumë pra Milan Radojë që disa dhe tjerë pjesë dikur edhe, ose të pak të ndërim e tane ende janë pjesë disa për i tyre e listë sërbe, cilë si që duke nuk është po pajtohen me ato që farë pëndohë dhe vendimet që kanë arën, qovë nga Beogradi, qovë nga lista sërbe këtu.